Goditit një grup i strukturuar kriminal në fushën e prodhimit të trafikimit të lëndëve narkotike, finalizot me sukses operacioni policor antidrogi koduar pre kalori. Arestohen në flagrants pes shtetas, pjestar të grupit të strukturuar kriminal, sekwestrohen 205 kg lëndë narkotike dhe pes automjete që përdoreshin për transportin e kësaj lënde. Seksioni për retimin e narkotikeve dhe trafiqeve në drejtorin vendore të policisë shkoder, bi bazën e jepunet e mirëfil të operative policore, grumbulloj informacione në lidhe me një grup kriminal që kishtë lidhe me organizimin, financimin dhe transportimin me qëllim trafikimin e lëndëve narkotike marjuan në qytetin e Shkodrës. Bi bazën e këtyre informacioneve seksioni për jetimin e narkotikeve dhe trafiqeve në drejtorin vendore të policisë Shkodrë, ka referuar materialet në prokurorin e reti gjysor Shkodrë e cila registroj precedimin penal nëmër 964 i vitit 2019 për vejpër penale të prodhimit të shqitjeve të narkotikeve, kryer në bashkëpunime e parashikuar nga neni 283, fraksion 2 i kodit penal. Hetimet në lidhe me këtë procedimi janë kryer në bashkëpunime e drejtoris vendore të policisë shkoder, drejtorisë së forcave të posaqme operacionale në drejtorinë e përgjishme të policisë së shtetit, në ndrejtimin e prokurorisë së redhe gjyqësorë shkoder. Në kuadrë të këti jetimi, me zditën e së mërkurës u finalizua me sukses operacioni policor prekalori, ku janë kapur dhe arestuar në flagrantës shtetasit, ZK, 53 vjeqë banuas në malësie madhe, i dërruar më parë në malë të zi për trafikim lëndësh narkotike, i grupit të strukturuar kriminal, Gm, 31 vjeqë banuas në malësi të madhe i dërruar më parë për vepër penale, dhe në ndihmës për kalim të palishëm të kufirit shtetëror, pashpuntor kresor i kretari të grupit, gëmo, 28 vjeqë banuas në malësi madhe, antarë. EHA 29 vjeç banues në malsi e madhe dhe GD 21 vjeç banues në malsi të madhe. Arestimi i shtetas vetë të si për përmondur, është kryer pasi në bashkëpunim me njëri tjetërin po kryer shkëmbimin e lëndës narkotike me qëllim përfitimin, fitimin. Sasi e lëndës narkotike është gjetur në një furgon në pronsi të shtetasit ZK dhe GM të cilët po kryer shkëmbimin e lëndës narkotike ndërsa të arestuarit e tjerë janë bashkëpuntor të këtyre të fundit, ku gjithë se rolin e vetë në këtë aktivitet kriminal kjo operacion u zhvillua në bazë të timeve të kryra mbi këtë grup kriminal i cili kryen të organizimin, financimin, transportimin dhe trafikimin e lëndëve narkotike marjuan nga qyteti i kopliko në drejtim të malit të zi dhe më gjërë. Gjatë dhe primeve të mësipërme me u sekwestrua automjeti tipi furgon, lëndë narkotike me peshën 205 kg, 4 automjetet të markave të ndryshme dhe 5 telefonat celular. Materialet proceduriale do t'i kalojnë prokuroris pra në gjykatës e shkallës e parë në shkodër në ngarkim të shtetës e të mësipërm për vepër penale, prodhim dhe shi përgjitja lëndove narkotike dhe e veprimet që pengojnë zbulimin e së vërtetës, pare shikuar nga nëjret 238 fraksion 2 dhe 301 të kodit penal.